Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhe i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Me çfarë kemi mbushur zemrën tonë? A kemi vend aty për Jezus Krishtin? Krishti ende vazhdon të pastroj zemrat tona. Të gjithë kemi nevojë për pastrimin e tij. Për shkak se jemi mëkatar, ne kemi nevojë të pastrohemi nga Krishti në mënyrë të vazhdueshme. Duhet që Krishti të hyjë në çdo dhomë të zemrës sonë për ta pastruar atë plotësisht, e të mos mbajmë skuta dhe dhomat e errta. Jezus Krishti nuk ka nevojë për shenjtërim. Ne kemi nevojë të shenjtërohemi. Ne kemi nevojë të ndryshojmë çdo ditë zemrën tonë. Prandaj në këtë pikë ne nuk jemi të barabartë me Jezus Krishtin. Në vijim ju ftoj të ndiqni pjesën e parë të mesazhit, të hapim çdo derë të zemrës për Krishtin nga pastor Shkëlqim Baraku. Më shumë vend për Jezus Krishtin në zemrat tona. Kjo është tema sot. Dhe është e vërtet fjalë për fjalë, më shumë vend për Jezus Krishtin në zemrat tona. Në qovë se një derë është e kyqur, Jezusi nuk do të hyjë. Por në qovë se një derë është e hapur, edhe se është e papastër shtëpia, ai do të hyjë, ai do të pastrojë. Pra, Jezusi do të vijë tek ata që i thonë urdhëro mirë se ke ardhur, atje ku është i mirë pritur. Tapim në Hebrejnë kapitulli 1, vargu 1, 2, 3. Perëndia mbas ju foli së lashti shumë herë dhe në shumë mënyra etrëve me anë të profetëve, së fundi këto ditë na ka folur me anë të birit të cilin e bëri trashëgimtar të gjitha gjërave, me anë të cilit e krijoi dhe gjithësinë. Ai duke qenë shkëlqimi i lavdisë së tij dhe vula e qenies së tij dhe duke mbajtur të gjitha, me fjalën e fuqisë ti, basi beri vetë pastrimin nga mëkatet tona, u ul në të djathën e madhërisë në vendet e larta. Amin. Amin. Jezus Krishti do të pastroj me zjarë, mos e dini se do ty në zemra tuaja dhe do të pastroj me fshesë me korend. Perëndia është i njëjtë. Perëndia është i njëjtë dje, sot edhe për gjithmonë. Ai Jezus 2000 vjet më parë që bëri këtë pastrim, ai Jezus është edhe sot dhe bën përsëri këtë pastrim në zemrat tona. Ju duhet të dini se çdo njeri që është këtu ka nevojë të pastrojë zemrën e tij. Në çdo zemër do të gjesh pak mëkat. Sado i vogël që ti jetë, do të ketë pak mëkat. Dhe ti ke nevojë ta pastrosh atë pak mëkat që të duket pak, por po të ecësh më tutje do gjesh edhe pak tjetër. Edhe pak tjetër. E do bëhen tri herë nga pak e do të bëhen shumë. Dhe të duke sigur, po mirë, shumë mirë, unë në vijat të përgjithshme jam mirë, se kam një problem të vogël në jetën time, ose një mëkat të fshehur në zemrën time, po punë e madhe, nuk është punë e madhe. Nuk vepron as lavdia, as shkëlqimi, as fuqia e fjalës Perëndis brenda teje. Në qovë se ti nuk je i pasër dhe i shenjtë për para Perëndis. I shenjtë do thotë, të hapësh të gjitha dyert e zemrës. Të hapësh të gjitha dyert e zemrës. Disa njerëz janë kokëfort. Nuk kanë dëshirë të ndryshojnë. Pasi e konsiderojnë veten të mirë. Dyert e mëkatit në zemrën e tyre, në jetën e tyre, në shpirtin e tyre, i kanë të kyçura me çelësa të sigurtë, edhe ata i konsiderojnë veten të shenjtë. Hapin ato dyert që janë për tu hapur, hapin dhomën e pritjes e disa gjëra të tjera, edhe unë jam në regullë, thët, edhe nuk ndryshon. Një është i njëjtë, dje, sot dhe për herë. Është përsërin në librin e Hebrejve. Jezus Krishti është i njëjtë, dje, sot dhe për gjithmonë. Mund ta themi të gjithë së bashku këtë, Jezus Krishti është i njëjtë, dje, sot dhe për gjithmonë. Amin. Mund ta themi këtë tjetër në bashkë? Unë nuk jam i njëjtë. Dje, sot edhe nesër. Edhe një tjetër të themi së bashku. Zot mos më lërë të jemi njëjtë.
Mos jem njësoj si dje edhe sot. Ne kemi nevojë për shenjtërim. Jezus Krishti nuk ka nevojë për shenjtërim. Jezus Krishti nuk ka nevojë për shenjtërim. Ne kemi nevojë të shenjtërohemi. Ne kemi nevojë të ndryshojmë çdo ditë zemrën tonë. Prandaj në këtë pikë ne nuk jemi të barabartë me Jezus Krishtin. Në këtë pikë ne nuk jemi të barabartë me Jezus Krishtin. Jezus Krishti është i njëjtë dje sot e përgjithmonë. Kurse ne të falenderojmë Zotin që sot nuk jam njësoj si dje. Jam pak më mirë. Sot nuk jam njësoj si dje. Jam pak më mirë. Por duhet të dini, Jezus Krishti thot dishepujve të tij në vend që mos u bëni merak. Ati im ka shumë banesa. Edhe ne kemi shumë banesa këtu brenda. Nuk ka nevojë të numëroj të gjitha. Por ashtu siç kemi dashurinë, apostull Jakobi thot nga i njëjti burim del edhe uji i pastër, i ëmbël edhe uji i hidhur. Dhe po këtu në këtë zemër ka një dhomë që mban tërë ujrat e hidhura të jetës, e ka një dhomë tjetër që mban tërë ujrat e pastra, por nuk janë kështu, ato lidhen me njëra tjetërën. Dhe ne kemi një mëri, kemi një urejtje, kemi egoizmin, kemi smirën, kemi gjelozin, edhe këto imbyllim, i lem kështu patrazuar, s'ka që, këto së të razojnë, shumë, një co buka, lera atjele të ri, edhe nuk e apim të derë për Jezus Krishtin. Nuk e apim këtë derë. Ne duam të qëndrojmë njësoj, si dje dhe sot, jo, sot duhet të jesh më mirë. Pak më mirë, me më pak të smirë, me më pak gjelozi. Pse, se ka apër një derë më shumë për Jezus Krishtin. Në qovë se ti do të lejosh Jezusin të i brënda te, lejoj të hy në të gjitha vendet e tua. Në të gjitha aspektet e jetës tënde. Në të gjitha dobësit e tua. Vajtë në një fshatë. Dhe një shpejt për të parë një vend për antenë. Dhe me mikun tim që vajta, i ati në takoj në rrugë, unë gjitëm në malë, kur të ktheni do vini për një kafe, do vimi, thash. Unë i kësha këpucë të tërë baltë në malë, si qeshtë dhe koha të një sezoni. Për, mirë për në futit në domë le pritjes. Për jo, i thash, unë s'ka që rrimë në guzhinë. Jo, këtu, në, hajtë urdo. Po jam me këpuc me balt, ja të heq këpuc. Jo, nuk u ka gjep, po si të futem kështu, thash merdhe. E po mirë, hyra. Pas tre ditë është vete për sëri atje. Ta një smunë vesh për tre ditë të trajtosh vete njësoj që kërin një mikë që vete për e të parë. Edha për sëri të shimë futin në domën e pritjes. Jo, i thash, s'ka gje, do t'y në... Në gushin, kërin i vetë. Jo, tha e jema. Jati nuk e kishte aq problem, po e jema, po jo, po ne këtu e kemi qërim se gatuajm se ja me ty me errat e gjellës e këto. Po s'ka gjë thashun, më do po, un do atë rri atje. Ti djalin ten ku e fut? Në dhomën e pritjes apo në kuzhinë? E un do aty në kuzhinë. Atëre kur e dëgjoje shoqja që un vendos aty në kuzhinë, ajo hyri e para edhe ngriti tëra pa bosin azure, asgjë. Ne kemi një guzhin të tillë brenda. Duam të hapim, s'duam të hapim. Duam të hapim, themi, jo, le të hyj këtu kë kam pastër ti. Unë nuk i njej, këtu jam i sigurt. Nuk mashtroj, këtu jam i sigurt. Urdhro, hajde, më ver në provë, jam në rregull. Këtë dom të hapun edhe dyert edhe dritaret. Po në këto të tjerat kam këtë pikë të dobët, këtë pikë të dobët, këtë pikë të dobët. Më mirë lem fare këtë temë. Dhe kështu ne mbetemi të njëjtë. Si dje edhe sot, ne kemi nevojë të ndryshojmë, sot të ngjitim një shkallë tjetër, të hapim një dhomë tjetër, të pastrojmë një vend tjetër. Që nga rënja e komunizmit dhe këtheja, gjëja e parë që filloi të ndërtohet në shtëpitë, të paktën këtu në qytet, po edhe në fshat, është e njëjta gjë, u rregulluan banjat se ishin si mos më keq. Ishin si mos më keq. Në çdo shtëpi që të hynje, deri në banjë se gjenje gjithmonë të mbyllur. Me kazan për ujë, ato janë edhe sot, po me ca të neqera që vinë të jo djathja këshu, dyku gjenje dhe do një qypë të cvilitur këshu, copa, gjenje do një gjymë prej bakeri, tëra këto gjera, ju vinë dhe turpë dhe imbanin të mbyllura. Kurse dashi në çdo shtëpi që të hysh i ka bërë këto regulime, ynë, dhe para se të veshti zoti shtëpisë e zonja, nikoqiret e kanë këti gjë, e apin dhe në banjës, hajtë urdroni, apin e dhe në ditër banjës, hajtë urdroni brenda. Njën, ja, me plaka, me vaskë, me këshu, me lullet, tëra.
Mos hapni derën e banjës, hapni derën e zemrës suaj. Jezus Krishti ka thënë, unë ri për para derës tënde dhe trokas. Nëse ti do të hapësh derën, unë do të hyj brenda. Pra, atje ku ne ndërtojmë, atje ku ne korrigjojmë, atje ku ne gjejmë fuqi për të ndryshuar, ne themi urdhëro Zot Jezus Krisht, kurse atje ku ne na pëlqen dobësia, sepse na shijon mëkati, atë derën e mbajmë të mbyllur. Mos hapni derën e banjës. Hapni dyert e zemrave tuaj, të hapim dyert e zemrave tona. Jezus Krishti është dera, të jeni të sigurt. E dini këtë gjë? Ku është shkruar që Jezus i thotë unë ri për para derës tënde dhe trokas, nëse ti do të hapësh derën, unë do të... Zbulesa 3:20, bravo. Lexojni këtë. Lexojni, Jezus Krishti është tek dera, ai ri, ai pret të yjë brenda teje. Dikush mund të thotë, unë jam i shpëtuar. Je i shpëtuar. Po lart në qiell duhet të vesh i përsosur. Në lart në qiell duhet të vesh i përsosur. E dini këtë? Dikush mund të thotë, unë s'jam i përsosur, dhe është e vërtet, ne s'jemi të përsosur. Por në momentin që ti do të ngjitesh lart në qiell, ti duhet të jesh i përsosur. Dhe në qovë se ti nuk arin këtë përsosmëri, Perëndia do të bajt duke të dhenë shuplaka, duke të rahur me thuprën e ti, duke të kaluar jetën tënde në momente tepër të vështira, të mundimshme, të dhimshme për ty, dhe të kalosh të jetë me vështirësi, ma ditë të pa ka përgjyshme në njëherë do të duken. Kjo është thupra e Perëndis, që ti të shkosh i shenjtë lartë në qiell. Perëndia na kërkon të përsosur. Mos fiksoj asnjërin në mendjen e ti të thot, pa ne kur s'bëhemi të përsosur. Jo, Perëndia na kërkon lart në qiell të përsosur. Kemi një këngë që këndojmë, pak nga pak dhe për çdo ditë. Jezusi po më ndryshon. Pra pak nga pak për çdo ditë, Jezusi po më ndryshon. Është një jetë gjatë në këtë botë. Çdo ditë, çdo sekond, Jezus Krishti rri në dera. Nëse ti hap një derë, Zot Jezus, kjo është pika ime e dobët. Se cili, sa veta jemi këtu, 80-90, nuk e di, por aman, se cili nga ju ka një pik të dobet. Edhe se cili e di këtë me emër këtë pik të dobet. Dhe sa jeni këtu, 90 pikat të ndryshme, për mos tënë se për numëroj vetëm nga një, për ju mund të kini nga 5. Unë kam 37. Ju sa kini? Pra, Jezus Krishti 38 doli një ande. Ne jemi si në atë në ankant. 38 ka arritur. Ka ndonjë tjetër më shumë? 47 një tjetër. Tjetër mbaroi. Pra Jezus Krishti ri në të gjitha dyert e dobësisë tënde. Dhe as edhe një herë ai nuk do të hyjë me dhunë. Ai do të vi me bujari nëse ti do të hapësh derën. Perëndia mbasi u foli së lashti, shumë herë dhe në shumë mënyra etërve tanë dhe me anë të profetëve, së fundi këto ditë na ka folur me anë të birit të ti. Si foli së lashti? Dhe se si na ka folur këto ditë? Së lashti, Perëndia i foli Abrahamit. I foli Noes, ndërtoj një barkë, thotë, ky popull më ka mërzitur, është një popull më katar, bën atë që është e keqe në sytë e mia, do të shfaros fare, dhe shfarosi, por do të le 2 veta, do le 6 veta, 8, i tha Noes, ty, gruan tënde, fëmijët tu dhe gratë e tyre. Dëgjuat pjesën e parë të mesazhit të hapim sot derë të zemrës për Krishtin nga pastor Shkëlqim Baraku. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuele@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.